Për shëndetje mi që të dashur, mirë se vini në sekrete e vipash, do të ndajmë së bashku tashmë si gjdo dit, lajmet të cilat kanë qarkulluar më së shumëti në rjetë nga show bizi. E nisi me Big Brother Vip Kosova duket se lindës i ka humbur një pjesë e gurit e unazës së martesës e me njëherë ky lajmë ka qarkulluar në rjetë duke komentuar pasi ragimi saj ka disi i qëdicëm. Endjekim! Ditët brëndër shtëpisë së Big Brother Viv Kosova shpesh janë të mbushura me debate, sfida dhe zhvillimet të përpritura, por ndo njëhera të usilin edhe e momente të pasë dhe konta, si që ishte rasti i fundit që përfshirë banorin Linda Halimi. Linda u përbal me një situatë të pakonçme ku vur i resin një të sofë shumë e të shmuar për të. Diamanti unazës e sajtë të martesës kishtë e umbur, shqetsimi Lindës nuk kaloj pa uvën rren nga bashkë banorët, të cilët usil e darizuar me njëherë me të, e në Big Brother, Kosova, e të, të Situata u këtë në një mision kolektiv ku të gjithë mobilizuan në një përpjekje për në dimuar lindën që dhe rivendos gurin e humbër të plotësonte për sëri simbolin dashuris që e mbante në gishtë, dërsa kërkimi vazhdo në të nuk mungon të asë momentet e letësimit, ku banor që mbëjën disa shakane për mjetëture residuatës.